Vitin e ardhshëm, borxhi publik rrezikon të jetë një barrë më e rëndë për buxhetin, pasi parashikohet rritje e normave të interesit. Këtë i theksoi ministri i financave në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë. Kostoja e borxhit publik gjatë vitit 2015, me sa duket, do ketë tendenca në rritje për arsye se pritet rritje të normave të interesit në tregun ndërkombëtar. Ministri paralajmëroi se një zhvillim i tillë mund të prek investimet, ndërsa tregoi sa mund të na kushtojë vetëm 1% rritje e normës së huas. Gjatë vitit 2015 duhet ditur që 1% e rritjes normave të interesit në treg do të japë një efekt negativ në buxhet për 500 milionë. Pra, nëse rritet 1% norma e interesit në treg, kemi 10 miliard lek kosto në buxhet. Pra, 10 miliard lek do t'i kushtoj buxhetit dhe natyrisht që do ketë më pak ndërtime, më pak shkolla, më pak para që shkojnë në investim. Vitin e ardhshëm, qeveria shqiptare ka parashikuar të marrë hua përmes një eurobondi. Hua që me rritjen e pritshme të normave interesit rrezikon të kushtojë më shtrenjtë pavarësisht vlerësimeve pozitive të institucioneve ndërkombëtare të bëra së fundi. Ministri bëri të ditur se janë zhvilluar tashmë 30 takime me investitorë të interesuar dhe po shqyrtohet mundësia e marrjes së 300 milionë eurove deri në 500 milionë euro me një afat 5 deri në 10 vjet. Në diskutimin për borxhin publik në komision, përfaqësues të Bankës së Shqipërisë theksuan se kredia ulet në vend nga konsumatorët apo bizneset lidhet me besimin e ulët të tyre. Ata nuk janë të gatshëm të shpenzojnë sipas Bankës së Shqipërisë.